Jan 5 avokat e 3 zyrtar ligjor në këtë zyrë. Këta 8 punonjës në zyrën e avokaturës së përgjithshme të shtetit, në seanca gjyqësore përfaqësojnë të gjitha ministrit e agjensit e qeverisë. E janë pak në krasim me volumin e punëve që kanë. Ngarkesa zakonisht e madhe, po fal vullnetit edhe përvojës mes 10 vjeçare, arrimi janë dalgjisi. Po na punojmë pa orar të ese. Me kaq pak veta, se cilit prej tyre i bie të ketë shumë lëndë. Për të shpërndarë për se cilin avokat veç e veç, kemi posuaj se me qindra lëndë të shpërndara, dhe posuaj se deri nga 1000 lëndë për avokat të cilën janë mbledhur që nga viti 2007 deri më tani. Por situata si pas i strefit ishte dhe më e rënd më parë, derisa u stabilizua tani. Tani më e vetim jeni në fazën e procedurat të rekrutimit edhe për 4 avokatë të ri, gjithë që panim shtetit ministri drejtësisë dhe kushtet të cilat sot i kemi shumë më mirë se sa që i kemi gjithë. I strefit tha se një avokat në këtë zyrë paguat 830 euro në bruto. Ky njoftoi se kanë bërë plotësimin ndryshimin e ligjit për avokaturën shtetërore, e cila pritet të kalojë në kuvend për votim. E nëse miratohet, atëherë kjo do t'i krijonte mundësi që avokati i përgjithshëm i shtetit të përfaqësonte Kosovën edhe në arbitrazh, gjë të cilën aktualisht e bëjnë kompanitë private, në pamundësi të kapaciteteve njerëzore të zyrës së avokaturës shtetërore.